Përkthyem përsëri në Studio Live në këtë transmetim të drejtë për drejtë do flasim për aksionin e opozitës por dhe deklaratat e forta që kanë ardhur përsëri nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një mesazh përsëri i drejtë për drejtë drejtuar një pjesë të opozitës, por jo vetëm. Kam të ftuar nën kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Roland Beko. Zoti Beko, faleminderit, kënaqësi që të kam Studio Live. Në lidhje me intervistën dhe deklaratat që kanë ardhur nga zoti Escobar, përsëri të njëjtat mesazhe ndaj opozitës, mos shikoni nga e shkuara. Si keni parë? E gjykoj në kontekstin në të cilin u bë kjo deklarat. Partia Demokratike pas disa ditësh ka gjyqin për çështjet e legalitetit, cila nga krahët e Partisë Demokratike do të marrë vulën, logon dhe gjithçka që është juridike dhe i takon asaj për të ushtruar aktivitetin e saj politik dhe administrativ njëkohësisht. Së pari dhe së dyti, deklarata e zotit Escobar i adresohet edhe një target grupi të caktuar, që janë mbështetësit e zotit Berisha, antarët të Partisë Demokratike që kanë qenë në të shkuara, të cilve ju thuhet edhe njëherë që jeni rrugën e gabuar, sepse Berisha jo vetëm që është i izoluar në shtëpinë e tij, por ai është i izoluar politikisht edhe nga faktori ndërkombëtar dhe nuk ka asnjë perspektivë për të qenë nesër fitues i zgjedhjeve. Këtë e shtjelluan edhe më tepër britanikët me përgjigjen që u dhanë avokatëve të zotit Berisha, pasi kishte bërë apelimin për vendimin që ka marrë qeveria britanike duke shpallur edhe ajo non grata. Jo vetëm aq, por qeveria britanike në koherencë edhe me deklaratën e zotit Escobar, ka dhënë argumenta edhe më shumë pse zoti Berisha është shpallur non grata nga Britania e Madhe dhe pse nuk mund t'i hiqet non grata. Pasi ai akuzohet për stimulim të korrupsionit, nxitje të korrupsionit, por edhe bashkëpunim me persona të cilët janë kryer aktivitet kriminal. Pra zoti Escobar zbëri asgjë tjetër se sa certifikoi politikat e reja të Shtetit Bashkuar të Amerikës në Ballkan, ose le të themi politikat serioze dhe përfundimtare të luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në Ballkan, pasi ata duhet mbyllin historinë me republikat e vjetra, pra të tranzicionit, të postkomunizmit dhe futjen e këtyre shoqërive në ndrejtimin e politikave të reja, duke ndërtuar republika të reja në këto vende. Dhe Shqipëria është pikërisht në këtë stad, pasi e kaloi Maqedonia, e kaloi Bullgaria, Rumania, Kroacia dhe tani e ka radhën Shqipëria. Në këto kushte, them që kush ka dalë nga ata mbështetës të Berishës, me besimin se Berisha do t'i binde në pushtet, ka kohën e mirë tani të tërhiqet. Ta kuptoj që Berisha zbën as më shumë as më pak, po lufton për interesat e tij personale dhe familjare, dhe me të drejtë tek e fundit do t'i mbrojë interesat familjare, do mbrojë familjen e tij. Dhe ai ka zgjedhur për ne, për mendimin tim, rrugën e gabuar, sepse problemin e tij personal, kam 3 vjet që them, e futi brenda Partisë Demokratike dhe ndau Partinë Demokratike. Pra, halli që kanë demokratët është krejt i ndryshëm nga halli që ka zoti Berisha. Demokratët kanë dalë që të mbështesin një forcë politike për të ardhur në pushtet, duke besuar se ndajnë të njëjtat bindje, të njëjtat ide dhe të njëjtat interesa me shumicën e demokratëve, e atyre që janë te Partia Demokratike, të gjejnë rrugën e tyre, derën e Partisë Demokratike kanë të hapur dhe të vazhdojmë përpara, të bëhemi gati për zgjedhjet në 2000 për zgjedhjet e vitit 2025. Partia Demokratike aktualisht në momentin që flasim unë sapo vi nga takimet konsultative dhe debatuese mbi tezat e programit të Partisë Demokratike që do të prezantohet për gjithë qytetarët shqiptar brenda dhe jashtë vendit në datën 1 qershor në Tiranë. Do dali, do të publikohet, pra do të prezantohet programi i Partisë Demokratike në datën 1 qershor. Mund të zbulojmë diçka pikat kryesore të përgjithshme? Jo, nuk mund të zbuloj asnjë gjë sepse pak ditë ka ngelur dhe gjithçka do të zbulohet atje sepse jemi në fazën e debatimit, pasi janë bërë tezat kryesore të programit, po debatohet me ekspertët dhe vetëm ju siguroj për këtë që do jetë për herë të parë Partia Demokratike do dalë me një program të djathtë, të qendrës së djathtë, do dalë me një program që në fakt përfshin gjithë interesat e qytetarëve shqiptar, pavarësisht se është program i djathtë. Do të ketë shumë surpriza në këtë program, do të jetë goditës për mendjen e qytetarëve shqiptar, do të tërheqë vëmendjen e tyre dhe ata do të gjejnë interesat e tyre, ambicjet e tyre, hallet e tyre, problemet e tyre dhe zgjidhjet e tyre te programi i Partisë Demokratike. Do t'i bëjmë qytetarët shqiptar nëpërmjet programit ton që ata të mendojnë, të gjykojnë dhe votën e tyre ta japin pasi të gjykojnë, pasi të mendojnë, pasi të analizojnë, atëherë të vendosin. Dhe do të jetë një formë emancipimi e shoqërisë shqiptare
që votat mos jepet për një thesmjell, po mos jepet për Timonin dhe për Tepsin, por votat jepet pikrisht mbi bazën e përfundimeve që do dalin nga debati që do të bëhet midis forcës politike, përfaqësuesve të saj dhe qytetarëve të interesuar për ta ndjekur programin e Partisë Demokratike dhe për ta parë si do të zbatohet nesër ai në realitet, kur Partia Demokratike dihet në pushtet. Listat për kandidatët për deputet u shtyn për në shtator apo jo? Jo, ne menduam që krahasimisht komisioni i reformës zgjedhore që kishte qenë miratuar këtu 3 vjet më parë, 2-3 vjet më parë, do ta përfundonte kohën e vet fiks një vit përpara zgjedhjeve dhe në këtë kuadër zoti Basha me entuziazëm tha që do në një vit para zgjedhjeve do të shpallen lista për kandidat për deputet, duke llogaritur aty në mars. Çështja është që Komisioni i Reformës Zgjedhore nuk e përfundoi punën e vet, e ka shtyr dhe përpasoj do të shtyhet natyrisht edhe ne jemi detyruar ta shtyjmë çështjen e daljes së kandidatëve sepse kandidatët janë individ, janë personalitete, të cilët do të shikojnë në radhë parë edhe lëvërdinë e tyre, se është investim për ta. Është investim në kuptimin edhe material, edhe të kohës, por edhe të ambicies, se të gjithë duan të jenë fitues. Dhe do të shikojnë edhe sistemin, është sistemi i favorizon apo i pengon që të realizojnë ambicien e tyre për të qenë nesër dej deputet. Kështu që do presim të përfundojë. Pra në varësi të përfundojmë punën reforma, të shikojmë se çfarë do të vendoset, a do të zbatojnë kriteret që ka lënë ose detyrimet që ka lënë gjykata kushtetuese për qeverinë dhe për KQZ-n, do të bëjnë ndryshimet kushtetuese minimalisht, po ndryshimet që kanë lënë si rekomandime faktori ndërkombëtar ose bëhet Odiri, a do të pasqyrohen në kodin e ri zgjedhor, po ndryshimet që ka kërkuar opozita, pra propozimi i opozitës me paketën e saj të plot, i cili ka gjetur për krajën e shumicës partive parlamentare të opinionit publik, po dhe të operatorëve të rinj politik që kanë dalë në skenën politike, pasi e demokratizon dhe e çndron tërësisht situatën elektorale në Shqipëri, e cila është ka funksionuar që nga 2008 deri sot, duke u mbështetur mbi marrëveshjen okulte që ka bërë Berisha me Ramën në dëm të demokracisë shqiptare, në dëm të votës, në dëm të demokracisë, në dëm të institucioneve shqiptare, duke i dëmtuar ato dhe për pasoj kanë krijuar monopolin e 2-3 familjeve jo thjesht në ekonomi, por edhe në politikë. Dhe politika po qëndron peng i 2-3 familjeve. Dhe pra që kosa të jetë monopoli 2-3 familjeve politika, Shqipëria nuk do të ketë asnjë gjë të mirë. Dhe demokracia shqiptare do të jetë demokracia penguar. Me që se folëm për këto parti politike që drejtohen nga 3 familje, unë mendoj që janë 2, sepse Partia Socialiste ka një strukturë ndoshta pak më ndryshe si qasje, por zoti Bego, më jep një koment në lidhje me raportimin që ka bërë një ditë më parë kreu i SPAK zoti Dumani në Komisionin e Ligjeve. Ka qenë një raportim pesor, disa deputet që kanë e konflikt interesi, kanë bërë dhe disa pyetje, dhe i diku e kanë ulur pak nivelin e diskutimin, por gjithsesi. Ju si e keni parë raportimin e zotit Dumani dje? Zotit Dumani dje, ka, me në përmjet raportimit ti në ka dhe disa mesaje, ose kemi marë disa mesaje për raportimit të zotit Dumani në Komisionin e Ligjeve. Cilat janë ato? Së pari, rëzoj tezën që Shqipëria rizikohet nga një republik prokurorësh. Prokurorësh, pra. Sepse ne dje kemi parë që Dumani, pra pushteti i drejtësisë, jo thjesht Dumani, po është përfaqësuesi, një nga përfaqësuesit e sistemit drejtësisë, raportoi tek një pushtet tjetër, që është pushteti legjislativ, parlamentar. Pra, drejtësia shkon dhe raporton tek parlamenti. Pra nuk është drejtësia që e dikton parlamentin, por është parlamenti ai i cili e merr në revist drejtësinë. Një. E dyta, Dumani aty ka treguar që ju ka dhënë mesazhe të qarta politikanëve, sepse ishte pikërisht në shtëpinë e tyre, ku shumica e tyre ose një pjesë e mirë e tyre, sidomos ata që janë në pushtet, janë klient të zotit Dumani dhe ai u tha që askush nga pushtetarët nuk është koleg me ne. Pushtetarët janë ata që janë, kolegët e zotit Dumani janë kolegët e drejtësisë, janë prokurorët, janë antarët e BKS e tjerë. Pra, i ka vënë kufirin të thana atyre që pretendojnë dhe sillen si koleg me drejtësinë. Tregoj që është një pushtet i pavarur dhe i pa intimiduar. Dhe zotë Dumani tha që ne nuk dëgjojmë se çfarë thuhet për ne. Më kam thënë në një emision tjetër televiziv që SPAK-u nuk dëgjon lajme. SPAK-u nuk shikon lajme. Jo vetëm se s'kan kohë, por nuk i interesojnë fare, dëgjojnë se çfarë thot Mexhlisi shqiptar.
Maksimumi që bën SPAK-u është korespondenca dhe komunikimi i rregullt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian dhe me gjithë ata faktorë të cilët janë pro dhe e inkurajojnë atë që të përmbushë misionin për cilin është krijuar. Vendosjen e drejtësisë në Shqipëri, luftën kundër krimit të organizuar dhe luftën kundër korrupsionit, e cila kryhet nga politikanët e korruptuar. Misioni i SPAK-ut është i qartë. Partia Demokratike e mbështet pa rezerva. Pa rezerva fare. Dhe Partia Demokratike ka prezantuar amendamente në parlament ku kërkon që të plotësojnë gjitha kërkesat që ka SPAK-u nga ana e qeverisë shqiptare. Përfshirë edhe shtyrjen e mandatit apo jo? Zgjatjen e mandatit. Gjithçka që ndihmon SPAK-un dhe duhet të plotësojnë. Pra jeni për zgjatjen e mandatit të drejtuesit të SPAK. Pa diskutim. Ne në Shqipëri me sa duket janë të rrallë ato personalitete, e da themi shqiptarë që bura, bura në kuptimin mund jetë dhe grua, por në kuptimin e vendosmërisë, qartësisë dhe besimit që ka tek vetja dhe tek rëndësia e misionit që u është ngarkuar. Dhe njëri prej tyre natyrisht është Dumani, aty ka shumë, por njëri prej tyre është Dumani. Dhe ky është lajmi i mirë për gjithë shqiptarët. Po, qase që kishte një pjesë opozitës dje, se do shtaj harruam, si ju duk? Zgjen Kryemadhi që është në hetim pasurie, zoti Noka, në hetim pasurie... Ata janë halë, unë nuk e di, zoti Noka, është në hetim pasurie apo jo... është konfirmuar, e ka konfirmuar vetë, nuk e di, gjatë veprimtarisë ti në pushtet, ka abuzuar apo jo me pushtetin, uroj të mos këndodhë një gjë tillë, por grupi afër zoti Berisha, grupi afër familjes Meta e tjerë, ata deputet që tashme kanë treguar veten që janë pranë tyre, shpesh bëjnë dhe lojra fjalësh me SPAK-un, duke munduar që ta banalizojnë punën e SPAK-ut, ta nënvlerësojnë atë, po edhe ta kriminalizojnë në opinionin publik, duke quajtur Berisha vetë ka quajtur kriminal, organizat kriminale, terroriste, bashkëpunëtor terroriste etj. Etj. Pra terma të tillë që një mendje normale njerëzore në Shqipëri nuk i mendon, jo më pastaj ti shpreh ti nxjerrin nga goja siç nxjerr zoti Berisha. Ndërkohë që pash në YouTube, që në intervistën e 2017-ës, po zoti Berisha ka qenë ai që ka kritikuar ata të cilët kanë larguar një nga prokurorët më të pakorruptuar nga funksioni i tij, që ishte zoti Dumani, për efekt se kishte luftuar korrupsionin. Apo jo. Dhe në përmendje zoti Dumani, po, në këto kushte qendrimet ambiguine dhe mungesa e koherencës, e cila është e dukshme tek zoti Berisha, madje ai për këtë shquhet ka koherencë në mungesën e koherencës, do me thënë, të vazhdueshme në çështjet politike, por edhe në ligjërimin publik. Kështu që, në këto kushte, ata janë hallë, dhe natyrisht që ata, dhe mirë që e shfaqin vetën e tyre, tregojnë që ata ka një problem serios me drejtsinë, tregojnë që ka ardhur koha që Republika e Vjetër të mbylli kapitullin, pra Republika e Tranzicionit e korrupsionit të madh, ajo që i bëri shumicën e popullsisë shqiptare të lënë vatrat e tyre dhe të ta gjejë në zgjidhjen jashtë vendit, i ka ardhur fundi dhe do zëvendësohet me një republikë të re. Dhe kjo me mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos me Bashkimin Evropian dhe me gjithë ato parti politike, ku do të veçoja pa diskutim partinë që u përfaqësoi, Partinë Demokratike, e cila jo vetëm që nuk ka kusure nga e shkuara, por është në mbështetje të hapur të SPAK-ut, në mbështetje të hapur gjithë atyre vektorëve politik, social, ekonomik, të cilët janë me një qasje të re, thashë dhe njërë drejt stilit dhe politikë bërjes në një republikë të re. Dhe duhet të theksoj këtë republikë në re, për ta diferencuar qartazin nga Republika e Vjetër e Tranzicionit, që u dhojë nga kjo kastë politike, që të mendoj që ka arë fundi. Slogani juaj, me sa pa kuptoj Republika e... Jo, kjo më ka dalë dje në një emision televiziv, më ka dalë nga thënësia e shpirtit. Ka patur dhe zoti Basha mos gabojnë 2021. Po ka qenë kjo, jo, ka qenë në kohën e çadrës, ideja e Republikës së Re të zotit Basha, në atë kohë mediat, gjithat atë cilët trëmeshin nga Republika e Re, filluan të banalizonin, të anatemonin, të talnin, të mos e pasionin realisht, të deformonin dhe të nxirin nga konteksti tezat e zotit Basha. Nuk them se po vjen me tezën e Republikës së Re, kjo është thjesht personale, më doli dje për të dhënë, për të kuptuar opinionit publik që kapitulli i mbyllur me të shkuarën, ajo që zoti Escobar tha në mesazhin e tij, dhe krijimi një kapitull i ri. Pastaj se si do të quhet është tjetër gjë. Nuk është një çudi e madhe ta krijosh Republikën e Re në Shqipëri, sepse vetë Franca, do të thënë një nga vendet më demokratike në botë, vendet që tek e fundit barazi liri vllazëri i ka në preambulën e kushtetutës vetë dhe mbi bazën e këtyre janë krijuar të drejtat e njeriut
në Bashkimin Evropian dhe me Gjerë, në Vendin Demokratike, është në Republikën e 5 sot, dhe është duke diskutuar zëvendësimin e Republikës 5 me një Republikë të re. Vjen përsëri diskutimet për opozitën, kam në kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Roland Beko. Zotin Beko, ndalemi dhe pak tek situata brenda kampit opozitar, kemi një tjetër qasje kohët e fundi nga Komisioni i Themelimit, që zonja Argita Berisha mund të jetë, Argita Maltezi, më konkretisht, e bia zotit Berisha mund të jetë dhe ajo që do marri frenat e kësaj lëvizje në dorë. Do t'i bashkojni një lëvizje në që do t'a marri zonja Maltezi që nuk ka ngarkesat e non gratës të zotit Berisha po ja? Jo, zonja Maltezi është vetë non grata, është pashtu non grata si zotit Berisha, dhe Partia Demokratike, unë jam tani në një parti, jam dhe Partia Demokratike. Ajo është një organizatë familjare, ku demokratët fillim shkuar me shpresën se Berisha do ishte më i zoti se sa Basha dhe bërgjash muaj do rëzonte Ramën, se këshu ju premtoj, tha që do bëj një parti më të madhe, më të bashkuar, më demokratike dhe nuk e bëri, dhe ka filluar zhgënjimi, aty kanë kako që po i largohet antarësia. Të fundit që ju bashkuan zoti Berisha, ishin disa deputetë që bën kalkulime, se thanë që me gjithë se zoti Berisha ka shumicën, ne tani duke qenë poshtë balkonit ti, apo me të, do të futemi në listat e zgjedhjeve. E thjesht fare. Mirë po, tani ka filluar leximi mbrapsht edhe nga ana e atyre, ke parë deputet që kanë qenë te Partia Demokratike dhe shkuan aty, të cilët artikulojnë teza të tilla që nuk e bëjnë optimiste situatën tek rithemelimi, ose tek foltoria, si që e quaj. Kështu që në këto kushte, me një parti familjare, që thashtë dhe njerë që Berisha u duk që në fillim, u këthyë për ta marë partinë se e quande prondë vetëm, Bashën e quande të punësuarin e ti atje pranë partisë, u çudit se si mund të ti reziston dhe Basha, ma dhja aqë i nervozuar që sa që shkoj të azinë dhe me shkelma, do me thëmë datën 8 janar, të nëzirëte me pekule nga zyra, dhe pekule e ke vetë parasysh, qëfar janë, dhe në këto kushte, tashmë është në fazën e ngrënjes vetës. Pra, vetë kjo mosër që u kryua, e themi foltoria, ka filluar të hajë vetë vetën sepse i mungon kauza, i mungon ashtuja morale për cilën u kryua, ose ishtë doli tërësish kundër tezave morale të cilat artikulojnë në fund. Dhe kur ti nuk i qëndronë tezave morale për cilat ke njoftuar krijimin, atëherë vetë vetëju ti bie. Kështura Roma, e lashtë, hëngri vetë vetën, sistemi, kështu kanë rënd të gjitha të fuqit cilat në momentin që u ka rënd karta morale, janë rëzuar. Pa pasisht probleme që ka rithemelimi, madje disa deputetë studion time kanë lëshuar kritika dhe akuzën nda njëri tjetrit. Kanë vënd ata në Partinë Demokratike nëse largohen nga zoti Berisha apo jo? Gjithkush që mbështet platformën e Partisë Demokratike të bërë prezent dhe tani, tezat e Partisë Demokratike, moralin me cilin jemi shfaqur dhe shfaqemi, mbështet drejtsin pa kushte, drejtsin e re, ajo është i mirë pritur dhe Partisë Demokratike. Por mbi të gjithat të mos avi si problem brënda Partisë Demokratike. Pra të mos vi me ngarkesa, pra nëse në të shkuarën ka ngarkesa korruptive, apo kriminale, apo tjera që ne nuk i dim, nuk është i mirë pritur të nejë sjellin në Partisë Demokratike, sepse tashmë Partisë Demokratike është e qëruar nga ngarkesat e së shkuarës, është e qëliruar për tyre, ka një ekip të ri të pa kontestushëm, dhe e ka të qartë rrugën e vetë. Ne do duanim që në Partisë Demokratike është i mirë pritur çdo shqiptar që mendonë se gjëndë e ka jo, një mjedis të ri, një ekip të ri, një filozofi të re. Dhe ne kemi këte, kemi bërë prezent. Që me paketen për ndryshimin e sistemit që argumentuam më lartë, të sistemit zgjedhor, ashtu edhe me mbështetjen pa kushte drejtësisë, sepse, shikoni, ne nuk mbështesim dumanin vetë vetë si individ. Ne mbështetim filozofin që përfaqëson dumani. Në 34 vite, Shqipëria ka qenë pa një pushtet të rëndësishëm, që është pushtetit drejtësisë, është e pushtetit... Ka munguar, drejtësia... Që është pushtetit që jep drejtësin, jep drejtësin për shdo qytetar, për shdo halë, për shdo problem. Ka munguar? Jo, ka munguar, ka qenë aty, po ka qenë e përdoru nga politika, majtas dhe djatas, në pushtet dhe në opozit. Ata i emëronin, ata i kontrolonin. Dhe në këto kushte, ne mendojmë që drejtësia e re është ajo që zgjithë çështjet e demokracisë. Pse jo? Ndihmon dhe në vendosjen e një sistemi të ri, politikë nga i bënë më të lehtë rrugën. Pse? Sepse do goditë klasa e korruptuar që ka uzurpuar gjithë sistemet, gjithë pushtetet. Duke goditur këtë klasë e korruptuar, këta individ që përfaqësojnë këtë shtresë e korruptuar, do të largohen dhe do të zëvendësohen me të rinj, të cilët nuk e kanë këtë ngarkesë.
Drejtësia mund të bëjë rrugën më të lehtë, si e tha dhe ju dhe si e thonë edhe shumë eksponentë të tjerë. Po sepse, më fal, bëj një pyetje, një kundërpyetje. A mund të çmontohet ndryshe sistemi patronazhist që ka krijuar Edi Rama, por nuk u godit krimi i organizuar? Jam shumë dakord. Jam shumë dakord. Por nuk u godit politikanët e korruptuar që premtojnë, japin pushtet nga pushteti i shqiptarëve, pushtet klientelist në shkëmbim të votave, japin para në shkëmbim të votave, bashkëpunojnë me krimin organizuar për të siguruar votat, siç ka ndodhur me dosjet e Dibrës dhe dosjet e Shejakut, që nuk u gjykuan asnjëherë. Ju si Parti Demokratike, çfarë po bëni që ta shtroni dhe një pjesë të madhe të rrugës vet? Ka entuziazëm, ka kërkesa nga të rinj për të ardhur te Partia Demokratike? Si është situata, zoti Beko? Atë që ndoshta nuk shikohet, se po të flasim për mediatikisht, komisioni i themelimit bën më shumë zhurmë. Zhurmë, sa shumë zhurmë, edhe këtu në Tiranë, po problemi është, nuk është puna të bësh zhurmë, problemi është të jesh produktiv, sepse mund të bësh zhurmë në emër të demokracisë, në emër të luftës kundër korrupsionit, në emër të korruptuar, në luftës të kundër të korruptuarve që janë në pushtet, dhe nga ana tjetër natën, domethënë bën këtë zhurmë ditën dhe natën shkon bën marrveshje me ta. Ndan parcelat e zonave të influencave për ndërtime, kullash, resortesh, interesa ekonomike të familjes e kështu me radhë. Ne nuk bëjmë pjesë në këtë radhë politikanësh. Partia Demokratike, ekipi i saj tash dënjer, është një ekip i çliruar nga këto ngarkesa. Askush nuk ka ardhur në Partinë Demokratike, në kryesinë e Partisë Demokratike, me rekorda të tilla negative nga e shkuara e tij. O janë profesionistë të lirë në profesionet e tyre, ekspert, politikan, deputet, por që opinioni publik i njeh për njerëz të pasër, të ndershëm, të aftë dhe me ambicie për të ndërtuar vendin, do të thënë Shqipërinë. Tani, shiko, e di si është muhabeti se po flasim shumë për zotin Berisha. Personalisht nuk e konsideroj kundërshtar politik zotin Berisha. Kundërshtar politik u kam Ramën. Unë zotin Berisha e konsideroj thjesht problemin brenda opozitës dhe brenda Partisë Demokratike. Është thjesht një problem i cili duhet zgjidhur. Dhe zgjidhja vjen në këto mënyra, ose duke u larguar vetë ai, që gjë që nuk ndodh sepse me sa duket kërkon që ta trashëgojë një formacion politik brenda familjes, për interesat e tij apo nuk e di se çfarë. Ose duhet që të gjenden pastaj rrugë të tjera për të duke gjykuar të shkuar në ti, që është dhe kjo raporti që i ka sot me drejtsinë. Dhe se cili nga ne, kushdo që ka qenë, ka ushtruar një funksion publik, nuk duhet të ezitoj që të balafaqet me drejtsinë. Pastaj çështje të tilla si këto folklorizma që shohim, ku i thyen me dashje rregullat që ka vendosur shteti ligjor, duke thënë që ligji jam unë dhe ligjet e mia i bëj vetë, natyrisht kjo nuk mund të jetë e ardhmja. Nuk mund të jetë e ardhmja politike e këtij vendi. Keni për arrestin e shtëpisë. Normal. Urdhri që ka arrestin e shtëpisë, unë mendoj që krijoi vetë. Disa herë i faktuar. Jo, po dhe arrestin e shtëpisë krijoi vetë, sepse ai po të paraqitet siç paraqitet te drejtësia çdo të premte Ilir Beqja, nuk do të ishte penalizuar, do të ishte izoluar në shtëpi. Po ai thotë që unë jam ndryshe nga ligji. Ai dhe kushdo tjetër, prandaj themi që është politike e vjetër kjo. Politika e re duhet të jetë e tillë që Lulzim Basha, Roland Beku, Enkelet Alibej, Arber Hitaj të kërkon drejtësia të paraqitesh, duhet shkosh të paraqitesh. Nuk je ti mbi ligjin e të bësh ligje të tjera ti. Si je ti që të gjykosh pastaj ka shkelur apo se ka shkelur ligjin gjykatësi prokurori e tjerë. Jo, ti shko atje dhe ndiq rrugët institucionale. Kjo është politika e re që duam ne të implementojmë në Shqipëri. Për ta mbyllur, 3 minutat e fundit, zoti Beko, besoni që me këto optimizëm, unë shikoj optimizëm të kampi juaj, mund të te kalohet zoti Berisha, Komisioni i Themelimit, zoti Meta dhe më pas Partia Socialiste? Shikoj, pra që ko, sa shumica e qytetarve shqiptarë janë kundër kësaj qeverie super të korruptuar, që po thuaj se ministra, deputet, kryetar bashkije, nuk ka në botë, nuk ka ndodhur në Evropë, nuk ka ndodhur në botë, nuk ka ndodhur në rajon, që të kemi kaq shumë kryetar bashkisë që janë larguar, kanë dhënë dorëheqjen, o nga detyra, o nga kandidimi, ose janë larguar pasi janë zgjedhur ata. Madje janë proceduar, janë dënuar, siç i ka ndodhur Edi Ramës. Nuk këta kanë qenë në bashkëpunim me krimin. Kam shohur akte kriminale që kanë bërë në rininë e tyre. Nuk i kanë deklaruar ato. Pra nuk mund të jetë ky modeli funksionarit publik në Shqipëri. Edi Rama u dha shqiptarëve këtë model. Partia Demokratike propozoi ligjin e dekriminalizimit dhe u hoqi shqiptarëve nga qafa këtë model. Nuk mund të ketë qeveri tjetër në rajon, në botë, në botën perëndimore, një qeveri kaq të korruptuar ku ministra, deputet gati kanë krijuar një ekip të ri parlamentar në burg, një ekip të ri parlamentar pra në dyret e Spakut, në mjediset e Spakut, ku shkojnë aty për të dëshmuar për aferat e tyre korruptive, se janë pasuruar në mënyrë të padrejtë, ata dhe obortarët
e tyre, njerëzit që kanë pranë tyre. Dhe prandaj thash që në këto kushte, qytetarët shqiptar janë kundër klasës së vjetër politike. Aftësia jonë do të jetë i binim këta qytetarë shqiptarë që të na pranojnë ne. Sepse edhe mbi ne, sidomos mbi Zotin Basha dhe drejtuesit e Partisë Demokratike, u hodh shumë bardhë, sidomos në tre vitet e fundit ku Zoti Berisha, njeriu i afërt i tyre, njeriu që ndoshta i ka ndihmuar dhe i ka promovuar në politikë edhe disa, hodhi bardhë mbi ta. Hodhi bardhë dhe besohet se kur unë ti njihemi mirë, dhe opinionin na njeh që ne të dy njihemi mirë. Dikush nga ne del dhe shpif pasi prishet me tjetrin, prish marrëdhënien. Në këtë moment besohet se thotë ora e thot njeriu i ti, që ai është i kapur, ai ka shitur zgjedhjet, ai bashkëpunon me rusët e tjerë. Ku a vërtetoi që s'ishte asnjëra nga këto nuk qëndronte. As ishte shitur te Rama, vendimet e mëdha për aktet që kishte marrë Partia Demokratike gjatë kohës në opozitë, i ka marrë Zoti Berisha, Zoti Basha i ka zbatuar, për këtë mund të kritikohet. Po jo se ka marrë vendimet vet, djegën e mandateve, qëndrimin ndaj reformës në drejtësi, mos futja zgjedhje lokale e tjera. Vetë zotria në fjalë i ka deklaruar që këto po e kam kërkuar unë djegjen e mandateve. Ka thënë apo jo? Në këto kushte, Partia Demokratike, thash dhe njëherë, ka sfidën t'i bëjë qytetarët shqiptar ta besojnë në që është alternativa e dur. Nëse do arrim që shumicën e qytetarëve shqiptar, qofshin ata brenda Shqipërisë dhe ata të diasporës, që ne kërkojmë me ngulm votën e tyre dhe jo vetëm votën, por të jenë dhe të zgjedhur, pra të zgjidhen, në këto kushte ne do të themi se në prezantimin e programit me ekipin dhe me qartësinë që kemi, besojmë se do ta fitojmë mbështetjen e shumicës së shqiptarëve në zgjedhjet e 2025-s. Zotbeku, erdhëm në fund të kësaj interviste, faleminderit nëse që të kisha në studio live dhe besoj që do t'ju ndjekim në këto 10 muaj që kanë ngelur për t'ju mbushur mendjen qytetarëve që t'ju votojnë në 2025. Faleminderit shumë.